elementet e grupit të parë, elementet e blokut së. Në këtë grup bëjnë pjesë hidrogeni, litiumi, natriumi, kaliumi, rubidiumi, ceziumi dhe franciumi. Hidrogeni është jo metal, ndërsa litiumi, natriumi, kaliumi, rubidiumi, ceziumi dhe franciumi janë metale dhe ky grup quhet ndryshe edhe grupi i metaleve alkaline. Hidrogeni është radhitur në këtë grup për arsye të cilat i kemi shpjeguar në njërin nga videoligjëratat e kaluara të shohim në vazhdim një detyr. Njësoni vëllimin e hidrogenit që mund të përfitohet në kushte normale me veprimin e ujt në 1 gram natrium metalik. Filimesht do të shkruajmë reakcionin i cili ndodhë në mes të natriumit metalik dhe ujt me që rast do të përfitohet hidroksidi i natriumit dhe do të lirohet hidrogeni i gast barazojmë reakcionin kemik an për an dhe në bazë të reakcionit shkruajmë raportin në mes të numrit të moleve të natriumit dhe moleve të hidrogenit që duhet të jetë i barabart me koeficientet stekiometrik të tyre gjithësisht raportin e koeficientve stekiometrik të tyre dy që është për natriumin dhe një që është për hidrogenin Këtu regulojmë më tutje shkruajmë se molet e natriumit mbi molet e hidrogenit është e barabartë me 2. Dhe nëse e regulojmë këtë matematikisht, më tutje shohim se molet e natriumit janë të barabartë me 2 herë molet e hidrogenit neve na nevojte të nxjerrim këtë shprehje në anën e majtë të barazimit. Molet e hidrogjenit janë të barabarta tani me 1/2 e moleve të natriumit. Në vend të në shkruajmë raportin në mes të masës së hidrogjenit dhe masës molare të hidrogjenit që është e bërabartë më tutje me një e dyta, here edhe këto në vend të më, fusim masën e natriumit, mbi masën molare të natriumit. Tanë i nxjerim këtë, si të panjohur masën e hidrogenit, faktikisht, që edhe kërkohet, pra të bëjmë logaritje për te, e cila është e bërabartë me një e dyta, e masës së natriumit mbi masën molare të natriumit here masa molare e hidrogjenit tani vendosim vlerat numerike dhe njësit e tyre masa e hidrogjenit është e barabart me një dyta masa e natriumit e dhënë në detyr është një gram masa molare e natriumit nuk është dhënë po e gjej masën atomike relative në sistem periodik që është 23, përsa masa molare është 23 njësoj vetëm se i shtohet njësia gram për mol, dhe masa molare e hidrogenit është 2 gram thuje për mol, edhe kjo nuk është dhenë, po e gjej masën atomike relative të hidrogenit që është 1, e që hidrogenit është molekul 2 atom, që kemi 2 herë 1, 2, dhe i shtohim këtu njësoj njësin gram për mol. Dhe pasit të kemi shumëzuar, dhe pjestuar dhe të thjeshtojmë njësit gram mol me gram mol, përfitojmë se masa e hidrogenit është e barabart me 0.0435 gram. Atëherë duhet të bëjmë edhe një logaritje, ne kemi gjithë vëtë masën e hidrogenit, atëherë duhet të gjejmë volimin dhe shkruajmë se edhe këtu kemi një raport në mes të volimit të hidrogenit, dhe vëllimit V0M që faktikisht është e barabart me molet e hidrogenit. Në vend të moleve të hidrogenit edhe këtu zavënsojmë raportin në mes masës hidrogenit dhe masës molare të hidrogenit. Këtë vetëm e përshkruajmë edhe njëherë, V0 e hidrogenit, të për V0 më. Neve na nevojit e të logarisim këtë shpreje, prandaj edhe nëzjerëm këtë shpreje që është e barabart me masa e hidrogenit herë vëllimi V0M thë për masën molare të hidrogenit. Edhe këtu tani fusim vlerat numerike me njësi edhe shkruem se vëllimi i hidrogenit është i barabart me masa e logaritur e hidrogenit është 0.0435 gram Vëllimi molar në kushte standarde është 22.4 decimeter kub për mol. Kjo nuk është dhe në detyr, po gjatë logaritjeve në nëse nuk kipet është mirë të kërkohet nga profesori. Dhe masa molare e hidrogerit është 2 gram thuje për mol. Edhe këtu pas shumëzimit dhe pjestimit dhe thjeshtësimit të njësive, atëherë do të, të shohëmi se vëllimi i hidrogenit të liruar gjatë bashkëveprimit të një gramve metalik me uj është i barabart me 0.487 decimeter kub. Të njëjtën dhe tyrë mund të logarisim edhe drejt për drejt nga reakcioni dhe shumë shkurt duke shkuar kështu se dy here masa atomike relative e natriumit është 23 rën me volimin molar në këtë kushtet që është 22.4 decimetr kum pra një here 22.4 po të ishtë një numër këtë do, do të duhet të shumëzoj me 22.4 dhe pre një gram lirohen x x është e barabartë, pra kushtet e detyrës janë këto. 2 herë 23 rrin me 22.4 në bazë të ligjit të ruajtjes së masës, nërsa 1 me x është kërkesa e detyrës. Edhe atëherë shkruajmë se 1 22.4 pjesëtuar për 2 herë 23. Pra faktikisht kemi 22.4 pjeshtu për 46, x-i do të del se është e barabart me 0.48695 decimetr kub, ose 1000 cm kub, kemi në 1 decimetr kub, dhe x-i del, gjithësisht x-i për neve është vëllimi i hidrogenit, në kushtë normale që është 486.9 ose 487 për afërsisht cm kub. Në këtë detyr do të logarisim se sa mole klorur të natriumit gjenden në 526 gram klorur të natriumit dhe sa mole klorur të kaliumit gjenden në 526.5 gram klorur të kaliumit. Pra, detyrën do të ndajmë kështu në dy pjesë, do t'i bëjmë logaritjet për klorurin e natriumit në këtë pjesë dhe do t'i bëjmë logaritjet për klorurin e kaliumit këtu në këtë pjesën tjetër. Neve këtu nuk në është dhenë masa atomike relative e natriumit, po e gjemë në sistemin periodik të elementeve, se është 23 dhe masën atomike relative të klorit e gjejmë se është 35.45. Këto tani i mbledhim respektivesht gjejmë masën molekulare relative të klorurit të natriumit. Pra, mbledhim masën atomike relative të natriumit plus masën atomike relative të klorit dhe shkruem se masa molekulare relative klorurit të natriumit është e barabart me 23 që është masa atomike relative të natriumit plus 35.45 masa molekulare relative e klorit dhe kur mbledhen këto gjejmë se masa molekulare relative klorurit të natriumit është 58.45. Ne të një raportin në mes masës së substancës dhe masës molare të saj që faktikisht është moli. Pra, shkruem se edhe njëherë Moli është e barabart me raportin në mes masës të substancës dhe masës molare të saj. Ta një zavënsoj masën e klorurit të natriumit që është dhe në detyr, që është 526 gram. Masa molekulare relative klorurit të natriumit është 58.45, mirë po masa molare është njësaj, pra vetëm se i ishtot njësia gram thyë për mol pra 58.45 gram thyë për mol gram me gram thjeshtohet dhe pasi të pjestohet gjejmë se kemi në 526 gram kemi 8.45 9, 9, 9 mol klerër të natriumit. Njësoj i bëjmë edhe logaritjet për klerurin e kaliumit, gjejmë në tabelën e sistemit për e këtë elementeve se masa atomike relative e kaliumit është 39 dhe masa atomike relative e klorit është 35 Pik Edhe këtu shkruem se masa molekulare relative klorurit të kaliumit është të barabart masën atomike relative të kaliumit plus masën atomike relative të klorit. Edhe këtu zavënsojmë vlerat e masave atomike për kaliumin 39 plus për klorin 35.45 dhe pasi të mblidhen del se masa e klorurit të kaliumit 74.45 edhe këtu njësoj shkruem se në e brabart me masa si e për masën molare edhe këtu zavendsojmë vlerën numerike të masës së klorurit kaliumit që është dhe në detyr e që është 526.5 gram 74.45 edhe këtu i shtohet njësia gram thujet për mol dhe pasit të pjestohet shohmi se në 526.5 gram klerorët e kaliumit kemi 7.07 Pra, edhe njëherë, themi se masa molare e një substancë është e barabart me masën molekulare relative të saj, me të mëse ishtohet njësia gram thuje për mol. Elementet e grupit par, elementet e blokut së. Elementet e grupit par të sistemit periodik të elementeve kimike, metalet alkaline, formojnë bazat të forta, bazicitetet i tyre rritet duke shkuar nga lart poshtë brenda grupit. Të shohim një detyrë. Në 500 ml tretësir janë tret 2 g hidroksid të natriumit. Pastaj 100 ml të kësaj tretësire janë holluar me 900 ml ujë të distiluar. Logaritmi pëhën e tretësirës së formuar. Në këtë detyrë duhet të bëhen 3 logaritje. Së pari, do të bëjmë logaritjet e përqëndrimit të bazës, kur 2 gram të saj janë tretur në 500 ml. Pra, logaritjet do t'i bëjmë me, me këtë formullë. Tani zëvendsojmë në vend të masës që është dhe në detyrë fusim vlerën. Në saj 2 gram, masa molare hidroksidit të natriumit nuk është të dhenë, po e logarisim dhe gjejmë se ajo është 40 gram për molë dhe vëllimi është 500 ml ose shëndruar në decimetra është 0.5 decimetr kub. Dhe pas logaritjes kemi se 0.5 herë 14 është 20, 2 pjesu për 20 është 0.1 mol për decimetr kub, pra për i bazës është 0.1 mol për decimetr kub, naturisht edhe këtë duhet të tjeshtuar njësit gram me gram, vajet mol për decimetr kub, për qëndrimi të retësires. Tani, në pjesën e dytë, duhet të logaritet sa është për i të pas hollimit, që do të thotë se përdorim C1 herë V1, barabart me C2 herë V2. Nga këtu, neve na nevojitet të nëzjerëm për arsyu e dytë, për arsy se për e parë dhe vëllimin e parë, edhim gjithashtu edhim dhe vëllimin e dytë dhe nëzjermi se Përqendrimi C2 është i me C1 rev1 thye për V2. Zaventsojm për përqendrimin C1 kemi 0.1 mol për decimetër kub. Vëllimi V1 është 100 ml ose 0.1 decimetër kub dhe vëllimi V2 vë është 1 decimetr kub. Për arsyse, 100 ml të kësaj tretësire dhe 900 ml uj dhe naturesht vëllimi dhe tjetë 1 decimetr kub dhe pasi që të shumëzojmë dhe pjestojmë dhe thjeshtësojmë njësit decimetr kub me decimetr kub shohim se për i dytë i tretës është 0.01 mol për decimeter kub. Tani në pjesën e tretë duhet të logaritet pëhëja e tretësires. Hidroksidi në triumit është bazë e fort e cila shpërbashkohet plëtsisht në jonet në A+, plus, plus OH- minus, dhe nga kjo shohmi se përqëndrimi i bazës është e barabart me përqëndrimin e joneve hidroksile, pra përqëndrimit C2. Për logaritjen e poh që është e barabart me minus logaritmin e përshëndrimit të joneve hidroksile, zavënsojmë tani minus logaritmin e 0.01 është 10 në fuqin minus 2, dhe POH është e barabart me 2. Për arsye se kjo është veti e logaritmit, vetëm për theksojmë logaritmi për shemull i a në x është e barabart me x logaritmi i as. Pra, kjo është një problem matematikor i lehet, naturisht, ku duhet të njihen vetit e logaritmit. Dhe, përfundimisht fundimisht, e dim se pëh është e barabart me 14 minus pëoh. Ta një shkruem se pëh është e barabart me 14 minus 2, zë vlerën e logaritur të pëohës, dhe pëh për fundimisht shkruem se është e barabart me 12. Pra, nëse në 500 ml tretësir janë tretur 2 gram hidroksit në atriumit dhe pas hullimit të kësaj tretësire me 900 ml uj, shojmë se kur logaritet për hëja saj do të delë se është 12. Detyrë, Sa gram natrium dhe sa litra klor do të përfitohen në kushte standarde me elektrolizën e 1 kg klor të natriumit. Pra, këtu kemi paraqitur skemën e thjeshtësuar të elektrolizës së klorurit të natriumit të shkrirë, ku në katod ose në elektrodën negative do të ndahet natriumi metalik dhe në anod ose elektrodën pozitive do të ndahet klori elementar. Atëherë shkruajmë reakcionin e elektrolizës së klorurit të natriumit me që rrasë përfitohet natriumi metalik dhe lirohet klori i gast. Ta një shkrujmë se molet e klorurit të natriumit bi molet e natriumit janë të barabarte me koeficientës steke me të klorurit natriumit që është 2 dhe të natriumit që është 2 faktikisht numri i moleve të natriumit është i barabartë me numërin e moleve të klerurit natriumit, pasi që këto dyja kur pjesoj një api një dhe natyresh që kjo është i barabartë me T. Atëherë në vend të në shkruajmë raportin në mes masës së natriumit dhe masës molare të natriumit, që është e barabartë edhe kjo njësoj me masën e klerurit të natriumit, bi masën molare të klorurit të natriumit. Ne duhet të nxjerrim vetëm masën e natriumit për ta llogaritur. Është e barabartë me klorurit natriumit bi masën e klorurit të nat... masën molare të klorurit natriumit herë masën molare të natriumit. Tani këto zëvendësojmë me vlerat numerike. Masa natriumit është e barabartë me Masa e natriumit edhe në detyr është 1 kg ose 1000 g Masa molare e klorurit natriumit nuk është dhënë për logarisim duke i mbledhë masat atomike relative të natriumit 23 dhe klorit 35.45 dhe është 58.45 g për mol ere Masa molare e natriumit është 23 gram për mol. Dhe pas shumëzimit, pjestimit dhe thjesimit të njësive, logarisim se masa e natriumit gjatë elektrolizës se 1 kg klorët natriumit të shkrirë është e barabart me 393.49.7 ose po e rëmbullaksojmë 5 gram. Tani do të bëjmë logaritjet për klorin, natyrisht pjesa tjetër deri në një miligram ose një kilogram do të jetë klor. Po ne me gjitha do të alogarisim njësoj nga reakcioni i njejt i elektrolizës e klorurit natriumit, me qëras përfitojmë natriumin, me të lek edhe klorin e gast, edhe këto bëjmë logaritjet se nëmëri moleve të klorurit e natriumit, bëjmë nëmërin e moleve të sepse po i bëjmë llogaritjet për klor, është e barabartë me koeficienti stoikiometrik para klorurit të grupit H2, para klorit është 1. Dhe shkruajmë se numri i moleve të klorurit të natriumit është e barabartë me 2 herë numri i moleve të klorit. Ose numri i moleve të klorit është e barabartë me 1 dyta e numrit të moleve të klorurit të natriumit. Ta një se masa e klorit bi masën molare të klorit është e barabart me një dyta e masës së klorurit të natriumit bi masën molare të klorurit të natriumit. Dhe nëzirëm vetëm masën e klorit, që është e me një dyta masa e klorurit natriumit i për masën molare të klorurit natriumit ere masa molare e klorit tani kur fusim vlerat numerike shkruem se masa e klorit është e me një dyta masa e klorurit natriumit edhe në dhe është 1.000 gram ose 1 kilogram. Masa molare e klorurit në atryme është 58.45 gram. Thujë për mol. Masa molare e klorit është 70.9 gram. Thujë për mol. Dhe kur shumëzojmë, pjesëtojmë dhe thjeshtësojmë një sitë gram mol me gram mol. Del se masa e klorit është e barabart me si që tha pra dhe në fillim 606.5 gram tani do të logarismi se vëllimi i klorit i liruar do të jetë e barabart me masën e klorit herë vëllimi vëzërëm më herë masën molare të klorit dhe tani vendosmi vlerat numerike për shkak kapsirës vetëm për i shkrymë numrat masën e logaritëm 606.5 herë 22.4 thuje për 70.9 që është masa molare e klorit dhe vëllimi pas shumëzimit pjestimit dhe naturisht thjesimit të njësive do të delës është e barabart me 191 pik gjashtë decimeter kub. Pra dhe njëherë, gjatë elektrolizës së 1 kg klorur të natriumit, 393.5 gram natrium metalik dhe lirohen 191.6 decimeter kub klorë.